Ndërkohë, për herë të parë, emrin tënd është hera e parë që të takoj fizikisht, nuk ka ndodhur. Ndonjëherë, për herë të parë, emrin tënd e kam dëgjuar dhe shpresoj mos jem gabim tek Tate Du Fustan. Po, Tate Du Fustan nuk është krijimi im. Okej, është orkestrimi? Jo. Jo. Si shumë këngë të vjetra, dhe Tate Du Fustan ishte këngë e krijuar shumë vite më përpara. Po që në të vërtetë deri në atë kohë nuk ishte dëgjuar në muzikën shqiptare. Është vërtet. Kjo ka qenë një këngë e cila muzikantët kur shkonin në për hajngje të ndryshme familjare, në për dasma tilla, e përdornin këtë këngë, e përdornin për të mbyllur orkestrën. Ajo që më ka bërë përshtypje është aranxhimi, domethënë biti, ajo që të kam dëgjuar për herë të parë aty, se ka qenë shumë të rëndësishme si këngë. Pa shikoni. Unë mora vetëm bulzën kryesore të Tate Du Fustan. Dhe natyrisht, një pjesë e këngës është krijimi imi. Okej. E mora e rikrijova këngën për së dyti, do thotë, e përpunova dhe e rikrijova për së dyti. Dhe doli ajo që është sot. Bilës edhe strofa e 2005 apo jam shumë gabim? Jo, në vitin Tate Du Fustan është bërë në vitin 2001. 2001, okej. 2001, e është periudha. Domethënë, por edhe tekstin e ke kam ndërhyrë atë tekstin. Unë në të vërtetë të gjitha këngët e mia, sepse unë duke dëgjuar tekstin kam menduar që do të jetë këngë e viteve 30, duke u nisur nga një varg shumë i thjeshtë. Mora Satën, dhe Sata është kompania e autobusanëve italian të asaj periudhe dhe kjo është pjesë origjinale, domethënë. Po. Strofa e tretë ja kemi bashkangjisur vetë këngën sepse kishte të nevojshme. Ashtu këndohet sot e kësaj dite. Po pra, bëj një rikthim tjetër i kësaj këngë. Në vërtet më falni, kur në momentin që doli kënga, mbasi e honës që bëri, çdo variant tjetër i mundshëm që unë kam dëgjuar është gjithmonë varianti im, sepse te të gjitha përpunimet e mia që kam bërë, në të vërtetë jam munduar që ta fusa të frymën e Edi Balilit brenda. Do thotë, mundohem që të ndihet dora ime, qoftë në krimtari, qoftë në përpunime.